Pagu më ronë që ku njeri, 140 euro i marrë. Jonë do të fort, po na rujnë, na po flajmë rahat, edhe po përlami nër veti. Edhe sot kjo shtëpi është në këtë gjendje. Kush nuk u interesu? Të dashur shikues të RTI-s, jemi në fshatin Stubëll e Poshtme të komunës së Vitisë, fshat i cili në vitin 1991 në prill i ka strehu shumë banorë të fshatrave të Vitisë, po edhe të Gjilanit, e të Ferizajt, e besa edhe të Kamenicës. Jemi bashkë me Ekrem Abazin, zotriu i cili e ka lëshu shtëpinë për njerëzit e plagosun që të mjekohen në shtëpinë e tij. Faleminderit që ndajte kohë me ardhë bashkë me neve. Ko pse veç deshta më ju tregu që na nga Vitia, qoftë se bon, me 5 prill na kemi orë këtu jemi vendosë në shtëpi. Na shtëpi jemi konë familja jonë edhe do kërsi prej Ferizajt jemi konë këtu. Kur kanë ardhur çetnikët e kanë sulmu fshatin Skifteraj, na kur kanë ardhur plagos këtu, na kemi liru kejt, jemi largu nga shtëpia jonë, edhe kemi dalë në traktor kemi strehu, edhe plagos kanë hi mrena aty. Bilin atë ku e kum pas një vëlla tash është i djerë, mësohin gonët e njeh sigurisht, edhe ai o kon i smut e kemi qitë jashtë aty, se s'kish mundësi me nejt ai mrena, edhe ken gjendje shumë shtirë shëndetësore, po mas një 4-5 dite, disa njerëz që e dishin kufinin me Maqedoni, e kanë marrë edhe ata dhe vetë kanë dalë në Maqedoni. Sa e konë gjendje shumë shtirë, po plagos ishin gjendje më shtirë. Kish mundësi na me nejt jashtë, pa as në tenda, as në për traktora që neshmi, vetëm mu strehu plagos. Sa të plagosun ka nejtë në shtëpinë tonë? Aty janë konë, unë që e di 17 janë konë pi fshatit Skifteraj, do shumë gjendje tron, do pak ma let, po të plagosën. E njani prej plagosunëve ka qenë edhe Njëni prej Hetem Ademi, plagosme ka qenë edhe bacete. e që ka qenë shumë gjendje tron. Dukjet farë, u duk që nuk është i plagosën, se në komë o konë, po o konë një ndër plagosit ma gjendje ma kritike për jetë o konë kë. Edhe me dy ata tjerë. A, kur i shqyqojsha ata tjerët, edhe këto, kjo do ke që nuk ka. Po ky ka derë shumë gjakë, se është plagos në komë këtu, plumi, dum, dum, ashtu që quhen ata pluma, edhe kjo e konë shumë gjendje shtirë shëndetësore. Edhe këti ka ra me nejt në fshat atje se i kanë zonë peng në Po kohë deri ka gjatë. orë ky këtu, e ka derë një sasi të madhe gjaku. Masi të kanë plagos shkijet, çka je konë të bo kur të kanë plagu, kallxo pak, që që konë të i gra traktorit e që të kanë plagu. Po si më kanë plagu, Po dhe që të kanë plagu, ti e nis pi shtëpisë me dalë. po si më kanë plagu, që atë të trafa, unë i kum gra traktorit të poshtë, e të shtëpia Hoxh Januzi, që ashtu i plagu. Aty na kanë majtë edhe një orë, na kanë plaqkit, na i morën me shkapat të ma altonë me kejt. Sa kanë vanu, nuk e di, do këtë një orë ka vanu. Pe aty të ne na kanë thonë, u plagu një pityne pak, se qysh një rast të ti. Kur ka qenë derën e kombit me hi, automati i ratë e poshtë u plagu. Do plume i hinën në komb, po asë një pikë gjasë ka, shtinën më njerë, e na i bënën, që aty na kanë thonë të një hesni ka doni, se u plagu, ne e na këthi për pjetë. Unë apet jem këthi për pjetë, që ashtu i plagu, po ku kum dalë të bashkë në qashtë të Hoxh Januzi, aty mu kanë nalë se të syntë. Dhe të mu kanë nalë syntë, s'kum pa, im konë të i gra, që ashtu i plagu, se s'kish kush mi gra. Ju kanë 10 veta, 15 prekolit. Po kur mu kanë nalë sytë, kum thonë, që të më prekolit se s'po shoh. Edhe mo tani, edhe që të fjale kom fol, mo tani në tem kanë pru këhans dikur. Që tu më do këtë, që tu, plot gjinë që shtu. Ma i mrami e marrë kur më kanë kap me mjek pi prekolicës, kum vjell, ato e di, ka që të, edhe mu kanë qelë sytë. Si ku këtë fotografojsh. E di që ka pas gjinë shumë, pa pet me nero nala ja pa mje. Të një mo terin sabah, që shtu, kjo punë nuk konë, për keq sa konë, kjo për dikush o ditë, që dikush kur dush mu dapi dikujna, dikush ka me hes. Çka kimi thonë shtetit që se kanë req atë shtëpia se ka prek me dorë, as ata as këto. Shteti nuk o kërkon rregull, edhe na shti po gaboj. Për shtet mos fol gjën, jo të zot. Po shyqyr, janë do të fort, po na rujnë, na po flajmë rahat, edhe po përlami nër veti, pi shteti s'ka kur gjë. Ani edhe qitën në kamerë. Unë jam i plagu më ronë që ku njeri, 140 euro i marrë. Plaki i merr 140, pa u plagu, i marr 140 i plagu, edhe plak. Çfarë ligji o ky? Ka di aty, ka përgjin, plagum që kanë hjek, as ata që ka dek familja, as një s'janë të interesu. Unë po foli për nati. Mu vip se mu ka sha nana shqiptarin, më rrep 30 shkive. Mu ka nana shqiptar dhe unë javë kum sha, dhe më kanë rrej. Veç pse më ka ardhi nati. Qysh jam Që ke tash nana këta shqiptar? as që po na bën hesap se është kena hjekna, as që të vetë, ku si ka drejtu punë të veta, kjo po shihet, luft për shkom, po, a luft për mjetu barabar, era së të jarë. A di heqa, ka njeri pa plagu, hiq merë, i plagum s'merë, kjo edhe është. I plagum s'është tmerr, i plagum edhe është tmerr. Kjo çudi e madhe. Me t'i ble do bloka, do çimente, do armatura, pe ndreq qatë shpi. Pasha zotin me mujtë punoj se e di që 10 dit pse kom pshtu, s'kom me rrnu ma mirë. I plagum edhe me rrnu mirë s'ka. Po i plagum jo me mujtë me mujtë e kisha punu me punu se kanë na gjendja 10 vetë kanë pshtu aty dhe ka, kanë pshtu gjithë jetën se këtu kon katastrofë 10 ditë të ra shi. Këtë gjendja në kon të shplut. Katër shisha infuzion i kom pas me veti. Dymi ka thonë Rahimi, tha se s'po mbet mu, tha po ligen ma shumë se ti, tha do mu çu. Qështu kon koha. Luftë, luftë e flliqt, ti ke luftu, po veç u je myt, a ti pushkë s'ke guxu me ngre. 30 shpi gje i kena bo hesap, i kena ndreq katuni, qa s'ka një dare. Katuni unë, 10 shpi kena ndreq, qa e qa familje që s'ka shpi, s'ka mujt me mri, katuni ty një mu, 10 shpi janë të ndreqta. Aty be komuna një pas ndreq 10 shpi, ë? A ka pas Sokoli sheritin me prej, po. Po du të me fol pak për inati. Dhe e se krem, qa kimi thonë ai sen që e ka lëshu shpijën. Vetë ka dalë në temë, ty të ka... Qyre, unë jam si njeri i thjesht, unë e shkit si kum desht hiq, se unë tri herë jam rre për shkive, një herë jam rre që atër 30 shki, edhe një herë për push për alti, edhe një herë më kragu, tri herë jam hi ndër të tyne. Po të pyeta, po të kujtohet ku ke nejt rat Po, mu më kujtu, mas po, plagimit që ke pas. Kujtohet veç që e di që kur jam çu në sabah jam qëtu, a kur jam marrë nuk e di, kur jam plagu, kur jam marrë me dije si jam marrë tonë, veç e di që në sabah, kom di. Sa ai Rahimi këta shaf kanë mjeku këtu, unë që ata e majnë men këtu. Pi sabah deri tek nëna, di diçka që arshin më na pa gjinja, ky ka najt që të nder 12 dit që tu ka najt, ky, ato se harroj. Ishin gjinja, dikus dit ke dhe me dalë mu, ja be ke najt e bëll hec, a unë s'ko mujt me folë, unë veç dorën që të kom qu, po s'ko mujt me folë. Për qëtu, që kaq di, ky mas shumë ti ka najt 4 sobe në konë, ka 8 4 aty në konë, Këtu jenë konë 7 8, tash s'më kujtohet që ty pari. Ka pas kushte fare. Që tu jenë konë 6 ose 7, që aty jenë konë një grua Lijës, edhe Rexha, që që, dhe jo vëlla Rexha kom harru, po që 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 konë Rexha. Rexha konë qatë. Hin, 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 dil, jau ka ba, hin, këqyri pak edhe hec, tash se dikush se i ka ta gjenë ka pas shumë këtu, qatë kohë, hin, se dikush s'dal ke heq. Po, jo, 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 e këto janë konë të plagost, janë konë skiftire ma shumti. Tani ka pas Budrikës, o konë një vajze Selishtës, edhe o konë një djalë i rreth prej Çetnikëve i Bogillës. Do më thonë katër fshatna që janë konë plagost, janë konë këtë shtëpi. O, këto janë konë gjitha komunave, o konë edhe komunës Gillanit, Ferizajt ka pas, Prishtinës ka pas njerëz këtu. Po ata kanë ardhur, një pjesë kanë ardhur kur kanë ardhur në Skifteraj, tani më pe atje, do kanë ardhur prej Ferizajt, prej Gjilanit, kanë ardhur do grek ka kanë ardhur. Fillim kanë ardhur menjëherë kanë ardhur. Si jo do ke veni ma anë, nuk i do ke bash në qendër, e mendojshin që këtu do të pështojnë ma mirë. E që e pyete bacin Hetem, ky nuk e di që ka ardhur, po unë e di. Ky ka pas shumë gjakderdhje të madhe. Qysh e kon ky i plagos në e tjerë, ky do ke shumë gjendje më të mirë. Po, ky ka pas ma shumë gjakderdhje ky se ata tjerë që kanë pas. O kon edhe Ganimetja në gjendje të keqe, Ganimeti Ramadani. Baca Rexh ma kon edhe ai, ai u pa ke që ka derë gjak. Ama këtina prej kur o plagos, ky s'u ka nalë gjaki kur ka ardhur ky këtu o kon në gjendje shumë vështirë. Bili bili, gone ti nashta a ke ardhur në qatë fillim nuk e di se më kujtohesh. Po, une tina edhe bases Rexh, ju kom pas hek drasat, prej këtyre shtëpiave të vjetra, drasave, a di që në konë me ata trana kështu, ju kom hek, se këta ku mendu që... Jam ka hup ta, ku është ai hoxha që poshtë, a që më ka hup dija mu, pja, pja qetën e mu këtu te këtu s'di kur gjë. Unë e kom pas mendu që këta me ngjesi nuk i zën, I ke hek drasat. po i kom hek drasat, thësha, unë u dhem shil mu i ra dhevi në fytyrë. E thësha që qesin drasat sikur me konë vdekje, e rëndom që që bëhet kështu. Edhe ju kom hek pjesë e shtëpisë që drasat, ja kom hek i kom bë pal, masane ju pata tregu këty që drasat i kom pas bë gati mos më ra dhevi në fytyrë. Sot dhe ditë 30 vjet gati, i përshëndeti drasat. Po. Një se Po. ka më marrë me to. Këtu s'ka pas tani ky mo Eli ka se komën e ka pas shpume. Ti e din. Baca Rexh, o kon aty në gjendje, ai rake veç shahadet, pa nal hiç. E ky s'ka mujt as shahadet me ra hiç, s'ka mujt se ky. Ai po nuk u nal ke kurr. Edhe më pyet ke Ekrem a jam mirë, Baca Rexh shumë mirë. Veç na plumi shkavit ty nuk vet, nuk u vret ke plumi shkavit kurr. Edhe pse kon qatë gjendje të keqe. baca. Doktorat, Rahimin, Sadikin, Shari në ka mjeku që tërë, doktor Jashari edhe Rahimi. Sadiki o koni të plonët pak, diçka ka najt, a. Doktor Jashari, u konë këtu një 3-4 ditë, sa më shumë s'ka mujtë me nejt se lajmëroi për vllaqët e një hesë. Doktor Jashari ka nejt këtu gati deri ditën e fundit, gati, një ditë para ditës fundit, se ai ka kuptu që vllau Agim Ramadani e kanë vra, ka pas informata, edhe prapë edhe dy ditë ka nejt këtu mos jo vra Agim Ramadani. Ka nejt këtu me për shkak plagos. Ka shku i ka marrë gjilponat Zhegër, dikun e ka shku i ka marrë gjilponat në Zhegër, kur i ardhë ka prun këtu me ma kep varrën, kur e çelën mas tri ditë, nuk konë tri ditë, po. kur e çelën likura o zi, se nuk u ngjit, ajo, ajo konë çelë, tani, tha, ja, nuk, kjo nuk ngjitet mo, se o nzi, e nuk më ka kep sa ju. Tani, më sa nëna, Rahimi më preke me gërshon, atë zezën, me hjek, të e truske për qetrën, se të kësi nxinjet, e anë nuk ngjitet mo, që tonë e pirremtit. Rahimi ka punu këtu, i boni 12 ditë që të po. Po. A i heci ma herët se i lajmërun që vdek vllavi që. Po. Edhe prapë edhe dy ditë ka nejt këtu mos i ka vdek vllavi, mos i e kanë e kanë vra vllavi. O konë edhe po. doktor Rahimi, doktor Jashari, doktor Sadiki, teknike ka pos plot. Besniki e di. Besniki, po, motra medicinale ka pos plot, infermiere ka pos plot, po mas duhet me falimendru shumë fshatin e ju, fshatin Skifteraj, që ka pas barna e kanë rezervu ata para luftës, do me thonë ai këshilli i, i fshatit, kanë tubu barna, gjitha llojt e barna i kanë pas. Kanë pas edhe asi fasha, unë s'e kuptoj fort mjekësinë, që ju lidhshin për thyme ashtit, ganimeti ka pas, po, po, edhe asi kanë pas, gjitha i kanë pas. Do me thonë aty, kontributin ma të madh për barna ka dhonë fshati Skifteraj. Ka pas barna, kanë pru edhe pi fshatnave tjera, ka pak, po gjitha barnat me shumicën kanë pi Skifteraj. Do me thonë ata i kanë organizu, i janë organizu ma herët kanë bo gati se kanë pa që do të filloj lufta. Unë jam konë fëmijë edhe më kujtohet kur i nxerrshin prej dhevit kacat e turshijave me barna. Kush ka mledh pare për mu ble barnat që i nxerrshim masanej pi tokës, se barnat janë konë të varrosta në tokë. Barnat përpara kush ka mbledh janë konë tonë, udhëheqës të katuni Kadria, që ata shajnë komenti Kadria Fazljaviqe, Ademi Gustaf Mallës tonë, që kanë mbledh paret për barna, atëherë para lufte. E qato barna janë varros këtu mandej në Stubëll? Ka pas barna, mos të që s'ka pas. Ka pas, po, do jo, thoshin s'un i kanë gjetë. I kanë hup tragin pak, i kanë shtinë në dhe, s'un i kanë këqyrë dikur. Qështu sa ishin se s'ka pas. Ai djali Elezit të katunit tonë, pi Ngillanit, Gafurit Hisnis, ja kish pas do barna në Ngillan, ka qillu. Atëherë nata o kona, në këtë qëtu. Edhe i ka pas po do barna ato shumë të mira, ai pis ka pas barnator në atë kohë, na i ka pas çu, edhe i kum pas thonë, na ke çu barna, tha, po, tha, unë e kum dhonë veç pare pak, a mi u pas zonë, tha, ati që ato barna, tha, ish pushkatua në atë vend, edhe këto sende jënë konë, se këto nuk o konë letë, kuj qënë të barna ti? Po, kuj qënë? Edhe e kam unë mes. Krem, a po na kallxon qysh a din ti diçka për organizimin e barnave? Se mu më kujtohet që kacat e turshive i nxerrshin prej tokës edhe më pat bo shumë përshtypje si fëmijë qysh po nxjerrin barna pi tokës. Unë atëherë i kum pas veç 12 vjet. Po, shumë mirë. Barnat i kanë ble krejt fshati juve me vetëfinancim. Vetë i kanë ble me pare të veta, përpara luftës. I kanë ba ata gati. Kanë bisedu me mjekë edhe mjekët i kanë mendu gjitha. Edhe të plagosunit, edhe eshtnat e thyme, mi pas. Krejt janë konë barna, nuk ka gati shumë pak barna për fat mirë kanë mungue. Shumë pak kanë mungu. Bili, bili, shpesh herë, po i kanë i kanë shtinë se be mos mi po, Qyre une, kjo s'më kujtohet fort se une jom marrë mas shumti vetëm prej derës hymjes edhe me të plagost. Fort nuk kum dalë prej këtuhit me familjen tem. A barnat kur kanë ardhë, veç kur kanë ardhë te dera i kanë lanë, edhe unë i kum rujt ato barna sukur sytë e ballit. Ka pas barna edhe për për gripne të ndryshme, ju kanë dhonë edhe fëmijëve kanjëherë shpesh edhe kjo përveç që kon spital për të plagosët, edhe gjithë fëmijët kanë ardhë i kanë i kanë kontrollu mjek këtu. I kanë pru familjarët, i kanë pru fëmijën e tyre edhe i kanë i kanë kqyr mjek këtu, po ka bo vakia shpesh herë mjek kanë dalë nëpër tenda, nëpër traktora, me asi llastik që janë konë të mlumë, kanë dalë mjekët i kanë, ju kanë dhënë injeksione. Atje, smutve, jo të plagosën, po smutve kështu, ka pas pleq, ka pas plaka që s'kanë mujtë me hecë. Doktor Jashari shpesh here ka dalë, edhe pse era ke shi për çdo ditë, se ti e di atë kohë, nashta të kujtohet, po, o konë po, të isha pse po bjen shi, se nuk kisha dëshirë me ra, po shumë mirë që ra ke shi edhe zoti, e ditë ke që para shi s'bën se këto kemi mujtë me pas naj, naj, naj pandemi, naj, naj. Në infeksion. Në infeksion. Këtu kemi pas mungesë të ujit, që është më interesant. Jemi furnizu qysh kemi mujt, se puset tu nuk kanë pas ujt boll, tani s'ka pas mundësi, po kanë pru njerëzit prej fshatnave, me traktora si ujë, me ato bure që janë konë, edhe ushqimi na ka mungu, nuk ka veç barnat, po na ka mungu edhe ushqimi. Shpesh herë kemi hongër një herë në ditë bukë, dy herë patate kemi hongër, në bukës. Edhe naj dele ka një herë. Po, naj dele, po, po ka një herë dikush, se dikush ja, na, na ja. A të kujtohet kush ka mledh pare për me ble barna që i keni varros këtu? Për mahallë tonë, o konë Kadria i Fazljaviqe. Kadri Ramadani. Ka le paret, edhe viljar në artë të shpia, më sa pje, ko, që di e ku bazon 25 mark, që që di unë. Po, kanë të rrustave, secili, cila familje ka pas ka një, me mbledh pare për me ble barna. Edhe mos me kallëzu që kemi mbledh pare. Sa vjet para luftës e keni bo këto? Ato që një vjet, ato s'e konë më shumë, ata u pa që ta veç do, lufta do më nis, edhe u zgjedh, u, u zgjedh edhe, qysh me thonë, edhe forca kështë pak ato shka, qa mundohemi me bo diçka ato s'u bonën hiq. Edhe këto janë kanë, po shef s'kanë mujt mu bo, ashiqare s'kish pas bo mu bo, pa gjinë që i kallëzojnë, edhe riktë, pa gjinë. Na kena majtë të oda atina Remzi Shllakit, i kena zgjedh, si, si për, për me liftu që janë do i zgjedhin, zgjedhin, zgjedhin. E u përgatitin, i bonën faqet, këtë të konë Xhevati Sadrijës, Sheqe i Metit, e do të katëni të 20 Asmon Rizajt, dhe i kena zgjedh, i këmë bo gati, ti që dy tyrë, që ti dy tyrë, me manë që po liftojnë. Ndërsa të dashur shikues, kjo shtëpi ka shërby si spital i lindjes. Shumë lindje janë kry në qëtë shtëpi prej 15 prillit deri me 25 prill. 25, 6 prill. 26 prill. Po në anën tjetër e shohim që është gati me u rrënu tërësisht, edhe shihet që asnjë dorë nuk është marrë për me e rujt si një objekt që ka shërby në kohën e luftës, edhe si një trashëgimi që nuk kthehet më. Dhe ja krem prap edhe kjo njëjtë si kur shtëpia jote, po shihet Absolut. Ky e ka lyt rolin e spitalit kjo shtëpi lindjes, edhe njerëzit poshtë janë konë gjitha dhomat mbushura me njerëz, edhe poshtë e konë podrumi me njerëz. Bile shpesh herë atje poshtë kur kishmi ku me na dhon një vullnetin ngojshmi lajmet e Shqipërisë, na, na informoj ke ma mirë, edhe na ishmi edhe në kom se s'kishmi mundësi mu ul, tu i ngu lajmet e Shqipërisë, edhe sot kjo shtëpi është në këtë gjendje. Kush nuk u interesu deri me tash fare. Para një vit a dy kanë fillu veç me bisedu, Ministria e Kulturës e ka shti si shtëpi e rujtun, e mbrojtun, shtëpinë tonë, e këto jo, vetëm ata kanë shti. Edhe përkundër që shumë njerëz janë strehu në fakt që të prej shumë fshatrave, mu më kujtohet që krejt që kjo pjesa si sallon, si sardele kemi flejt në kohë të luftës, se njerëzit kanë flejt edhe jashtë, po unë si fëmijë kum pas fatin me qenë nën streh, ndërkohë dy dhoma tjera ka pas gra lehona që kanë Me beba të vogla. Me beba të vogla. Bile kom një poezi, mos shko Ilir, që kum shkru për një djalë, ja patën lanë emrin Ilir, pat linë Po, një emra djalë që në në konë fshatit Ilir, Skifteraj. Qendres, Qendrem, që ata emra janë konë matë. Poezi më kujtohet shumë mirë, Razije ka pas emrin ajo mamia e Zhegrës, që u thëtë lindjet. Unë klas 8 kam qenë kisha qef me hi me prezentu në lindje, po më theke jo se je vogël nuk ban. E i rrisha gati me i pastru durt ajo e kështu. E është me të ardhë keq me met një objekt me rëndësi kaq të madhe në gjendje të tillë, e, po shpresoj që edhe nëse jo ministria të paktën komuna ish dasht me marr hapa konkret se po bëhen 30 vjet mas luftës e me lon me u rrënu. Deri në qëtë masa na nuk po guxojmë me hi mrena se ka rrezik që na lëshon në podrum, mos me bë kurrgjë, me të vërtetë është shumë dëshpëruese. Tash si asamblesë ta pe ngrit zonin pak për këtë çështje Daja Ekrem? Nuk ki sa ngrit zonin se puna veç po shifet, atë që ju ka interesu, thash dhe ma parë. Para një viti a dy ka fillu ka pak edhe ka hi veç në binare, po apet për përsëris jo për këta. Dëshira jeme o konë kjo më bo si kompleks u kejt me kjo pjesë, edhe me met histori, me ja lon shtetit këtë pjesë, edhe më di që ka pas diçka. Po këta po menojnë që o shtëpia kujna është kjo shtëpi duhet me konë e që të një qytetar keq që në konë luftë këtu, e jo e një individit. Individi s'ka rëndësi këtu, ka rëndësi historia. Pe tham, kur kanë ardhë prej skifterajt, 6 që në konë të vrapë, edhe ka ardhë gruaja parë në qatë pjesën që aty, o konë një dardhe kuqe, ti e di vazjete, edhe ti e di e dardha që e konë, o konë nana e. Xhelal Ramadani. Ata um thanë mue me çu vorret e te vorret e juve. Vorret e tona janë protektuar bacet e MD, menjëherë protektuar. Unë ju thash jo, se nuk bën. Thanë po pse bash ti po reagon? Se na me Istrati Skifter kemi pas shumë miqësi shoqëri këtë jemi njohur. E thash te atyne ju erdh shumë keq pi pse unë bash po reagoj. Thash nuk duhet këto mi vendos te vorret e tona. Kishin asi bindje njerëzit që kanë me na myt keshkit. Thash o keni me na myt dikush historia le të jetë, kjo histori. Edhe ju thash jo, edhe ju thash që kjo toka në këtë pjesën është e jemja, shumica familjes teme. Ku të doni vorrosni, te vorret e tona jo, se këto janë vorre të veçanta. Nuk mundesh me po. krahasu me një. E, ani edhe vendosëm kemi vorros atje. Po bindja tyne ishte që na asnjë shkit nuk kanë me na lanë gjallë, ishin. Qasi e tashti për shembull, tashti secili jena ma trim se shoqi na. Besa po bohen trim edhe do tjerë që po. s'na kanë gjind hiç po. në këtë luftës. Po bohen do trima që janë kone me atë pushtetin sërb, tashti po bohen po bohen trima. Atëherë, me nishmi që asnjë. Unë në atë kohë, mosi jo, shku të Skifteraj, unë e livrova një artë atje 50 ari, një lamisë. Edhe kur asht njerëz, Për me shku në Maqedoni qëtu, u të bëjshin ora 7, e kanë pas orën e saktë në 7, ai njeri që i çojke njerëzit me dalë në Maqedoni, qëtu e ke takon, u bëjshin 100 vetë, 200 qëtu, edhe fëmija mi dashin i këshyshin, ku po shkojnë babë këta, babë thishën, rrini këtu se mirë, këta janë të shku i rrugë shevi, nëpër mal, nëpër kodra s'ban, edhe ata shkojshin, u më panë mu të livru, thanë, Ekrem, kush ka livru be qaty? Pas ka livru dikush, thash, unë e kum livru. Jo, tha, ky njeri i mirë me men, mos o i çmendun, thash jo nuk o i çmendun, po qaj i çmendi që kum livru jam thash unë. Kisha qef mi bind njerëz lloj lloj mënyre përdosha që mi bind mos mu largu pi këtuj, po s'kish fuqi që i nal. Vetëm kështu kush ma parë po del pi këtuj mu i hek. Tashti qe çfarë çfarë njerëz jemi bo. Po, dashami jemi kon mes veti gjithë, jemi kon unik mes veti, e kemi dasht njëri tjetrin. Tashti Ajo kohë kurrë mos u ktheh mo, po me mujt me kthy qat kohë qysh jemi kon të bashkum, sa e kisha kthy për veç me thon kështu çfarë koha kon. Krejt jemi kon të bashkum, krejt jemi kon si vëllazër të një, një familje, krejt ta njerëz sot nuk e dum askush njëri tjetrin. Kohën është e vërtetë që s'mundemi me kthy, po do gjana materiale që na e kujtojnë kohën ish dasht me i rujt, si kjo shpi, si shpia jote ku kanë qëndru të plagosunit, besa si një shpi tjetër që ka qenë përballë kësaj, e vitit 1900 nëse s'gaboj, e ka pas një pamje shumë po. interesant që na bëjke krejtve përshtypje, po, edhe tash edhe ajo po shihet që është rrënu, ajo që edhe pse na të plagosunit nuk janë ganë, po Njerëz janë strehu edhe ka qenë objekt i po, vjetër. Nëse ki naj pamje na i përcjell, që t'ja bashkangjitim.